Nëse doni me I bo flok qështu, flok t'i doni në 2 pjesë. Në pjesë e lidhni përkohësisht, pjesën tjetër e lidhni bystek në alt, e përdorni gjithë në qësi lloj brushe, për me mujt me I kri sa ma mirë flokët edhe mos me u bo duqa kënej. Edhe mrapa, I qit një spray për flok, unë I mushi, edhe mas ne me këtë brushën, shkoni tu I kri ka dal që me I nxon mirë, doni sa ma shpejt para se me u terë spray I flokëve. Edhe mrapa njejt. Unë shkoj gjithë tu I shtyp me dorë që me u kap flokët mirë. Njejtën procedurë e bojnë edhe me anën tjetër. Jo më bosi pipi çorap gjata. Bistekat I kapim me 3 fije. E lidhim si zakonisht. Njejtë edhe anën tjetër. Tash vjen pjesa e rëndësishme. I marrim bistekat dhe I lidhim nyje, si lidhcat e patikav. Qështu, edhe shtrëngojmë mrapa. Edhe të njejtën e bën edhe përpara. Ups, e prisha pak. Edhe e shtrëngojmë pak ma shumë. Qështu doket. Nëse I ki flok ma të shkurta, përfundon qështu procesin, mund vynë edhe një herë qështu me I sill, edhe këtu I shtrëngon pak. Në fund e merr një lidhës, trasin e lidhës e zgjedh në bazë të flokëve sa I ki, nëse I ki punxhen ma të vogël, lidhësën e merr pak ma të vogël, mu vyn pak ma e trosh se nuk mi mund. Edhe e lidh komplet punxhen. Për këto fije që jenë me të jashtë, mos t'ja unin bashkë qështu po na duhen. Nëse që kjo m'ka me I qështu, qësoj I qes spray, edhe e koqi qështu. Bëhet pak një stil si kinezi. Ups, dul pak shumë. Fije që nuk don me të dokt, veç I mshif mrena. Për shembull që kjo është shumë e gatë, mshifi qëto. I qet spray edhe kësaj. Këta shtyta pak ma anash. Problemi kryesor I kësaj pungje është që mrapa jet vija. Po nuk ka lidhje, e merr një qësi kran që është I shpesh dhe shkon tu e krej qëtu në mes. Kranin e qësë sa ma nalë që mund është që me e mshef vin. Dhe ke krih boll, e merr një tel të flokëve edhe janë gjetë qëtu. Edhe telin e shtynë sa ma nalë. Edhe tara! Që edhe rezultati, edhe ona tjetër. Une e du tepër që t'loj pungjës, se mjet vija në mes, se nuk kom qef krejt për nalt me qu, dyqysh më do ko që rrinë ma hjeshëm. Tiri! E diri herën tjetër, bye!